Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Tre shenjat për të cilët po flasim janë ata që do të zgjidhin të angazhohen me kënaqësi në profesionin e prinderve dhe do të kenë një partneritet të mirë me to. Ata me dëshirë të plotë do të marrin përsipër biznesin, nëse sigurisht kjo është një punë e shtruar, ose zyrën, nëse është e suksesshme dhe ka klient dhe do të zgjirojnë. E nisim me gaforen. Gafore do të tregoj shumë interes për biznesin familjar, sepse është familjare. Si person, ajo është tradicionale dhe do të bëjë gjithçka për të mbajtur familjen. Ajo nuk do mund të dëronte të shite se përpjekjet e prindërve të saj shkonin dëm. Kur gafore të arrinë në moshën e duhur, ajo do të bëjë një hap përpara, do të marrë përgjegjësi për biznesin ose zyrën dhe do të përpiqet të japë maksimumin për të parë të ketë suksese dhe më shumë. Luani është ai që ne e quajmë djali i babit. Nëse prindi i tij ka një biznes apo zyrë të ngritur me klientel, të ardhurë dhe stabilitet të caktuar, atëherë duhet konsideruar më shumë se e ditur që do të merret dhe ai me këtë punë. Në fund të fundit, për të përfitimeve të dhëna financiare, ai do të jetë në gjendje të jetë shefi vetes dhe natyrisht menaxheri i biznesit. Ai do të jetë përgjegjës vetëm pranë vetes që në moshë relativisht të re dhe do të jetë autonom. Akrepi. Gjithçka për akrepin ka të bëjë me parat. A është i suksesshëm biznesi i prindërve të tij? A bën para? A ofron stabilitet dhe një të ardhme të garantuar? Nëse ai ka gjitha këto, atëherë akrepi nuk duhet të mendojë dy herë se çfarë profesioni do të zgjedh. Ashtu si Luani, edhe ai për të parave e sheh atë si një mundësi shumë të mirë për të bërë drejt për drejt menaxher dhe shef i vetes.